Fasadat e palateve që janë të amortizuara do të rikonstruktohen në bashkëpunim me banorët e palateve, vetëm nëse këta të fundit bien dakord të caktojnë një administrator që do të mirëmbajë ambientet e përbashkëta. Kushti është bërë i ditur nga kryetari i bashkisë së Korçës, Zoti Filo, i cili tha se nuk është detyrimi i bashkisë të bëjë rikonstruksionin e fasadave, megjithëse kjo është bërë në disa zona të qytetit për arsye estetike dhe pasi ishin të degraduara. Ne kemi marrë angazhimin që të bashkëfinancojmë në projektet e rikonstruksionit të këtyre pallateve dhe që nga ky moment e në vazhdim ju kemi vënë edhe kushtin që do të bashkëfinancojmë ato pallate ku banorët bien dakord që të formojnë asamblenë e pallatit. Më thënë të tregojnë minimumi një shenjë të vullnetit të respektimit të ligjit edhe të mirëmbajtjes të hapësirave të përbashkëta të pallatit. Amortizimi i fasadave të pallateve kërcënon dhe jetën e kalimtarve, pasi nuk janë të pakta rastet e shkëputjes e suvave, duke rrezikuar seriozisht jetën e kalimtarve të rastësishëm. Megjithse banorët presin nga bashkia të bëjë rikonstruksionin e pallateve të tyre, kjo e fundit distancohet nga kjo përgjegjësi, pasi është detyra e banorëve mirëmbajtja e ambienteve të përbashkëta.